Në Lezhë u zhvillua një aktiviteti i devuar për sigurimin e të ardhurave për fëmijët e prekur nga lufta në Ukrainë. Panajiri i titulluar Art dhe Zeje mblodhi së bashku shkollat e Lezhës. Fëmijët kishin përgatitur punime nga më të ndryshmet, duke nisur nga pikturat e deri tek punimet tradicionale me dorë. E pranishme ministri Arsimit dhe Sportit e Viskushi vlersoi këtë iniciativë, ndërsa thasen nga fillimi i vitit të ardhshëm, kjo nisëm do të implementohet në të gjithë shkollat e vendit si një mënyrë për t'i mbajtur fëmijët më pranë kulturës dhe traditës shqiptare. Ju falenderoj shumë, jo vetëm për punët e tyre, por edhe për solidaritetin që po tregojnë, edhe për fëmijët afgan, por edhe për fëmijët Ukrainës që kanë ardhur nga lufta. Sepse me të ardhurat që do të krijojnë nga punimet e tyre, natyrisht do t'i mbështesin më shumë ata. Projekti i madh Shkolla Qendër Komunitare nuk mbështet vetëm nxënësit, por t'u bërë qytetar më të mirë, për t'u aktivizuar më shumë në nisma, në vullnetarizëm, në qytetari, në demokraci, por natyrisht mbështet edhe prindrit, edhe gjithë komunitetin. Këto projekte nuk do ishin kaq të bukura dhe kjo atmosferë nuk do të ishte kaq e bukur edhe pa angazhimin dhe pasionin e mësuesve që i kanë mbështetur nxënësit ta zbatojnë kaq mirë nismën Shkolla Qendër Komunitare, por dhe nismën Arte dhe Zeje. Drejtori rajonal i Arsimit Hasan Muça, njëkohësisht iniciator kryesor i këtij aktiviteti, tha se nisma të tilla do të intensifikohen, ndërsa vlersoi të gjitha shkollat e rajonit të Veriu që organizuan në të njëjtën kohë panajirin Arte dhe Zeje, me përkushtimin për t'u ardhur në ndihmë fëmijëve të prekur nga lufta. Ju sot, me punimin që keni sjell, keni dëshmuar se çdo gjë e keni bërë me shumë pasion dhe me shumë dashuri. Jeni urrëqur nga parimi dhe nga e thënia e famshme Nën Terezës se ne nuk jemi në gjendje që të bëjmë gjëra të mëdha, por gjëra të vogla me dashuri të madhe. Se tradita në Gënjeran dhe çdo lloj vlerë tjetri që arti krijon janë rënjët tona kombëtare, të cilën ne duhet të vazhdojmë të kultivojmë ashtu sikur se dëshironin gjyshri dhe së gjyshri tanë. Sa më shumë të bëjmë gjallë të kaluarën, aq më shumë do ta kemi të sigurt të ardhmen tonë. Kryebashkiaku i Lezhës Pieri Ndreu tha se pjesë e këtij aktiviteti janë bërë edhe afganët që për një vit jetojnë në Lezhë, të cilët janë solidarizuar me nismen për t'u ardhur në ndihmë fëmijëve të prekur nga lufta. Sot për Lezhën është një ditë e jashtëzakonshme, sepse ky shesh ka kaq shumë energji dhe kaq shumë vlera sa asnjëherë tjetër. Dhe sot qartësisht shikohet se Lezhë ka shpresë, se tradita e Lezhës jeton, se ajo kultivohet, se ajo shfaqet dhe ajo është aq e bukur sa rrezaton në gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit të gjithë nxënësve, mësuesve, prindërve, gjithë ata që u morën me detajet dhe me çdo prodhim që ju keni sjellë këtu. Por kjo vlerë shtohet akoma më shumë kur shikojmë këtu pjesëmarrës edhe të fëmijëve afgan. Fëmijë të ardhur nga lufta, por që kanë gjetë stres. Vlera tjetër shumë e rëndësishme është se shumë prodhime do shiten në ndihmë të fëmijëve të luftës në Ukrainë. Dhe kjo jep më shumë dinitet këtij aktiviteti dhe na bën më shumë krenar për ju, për gjithçka po bëni dhe gjithçka po demonstroni sot në Gëpshesh, sepse në fund fundit ndihma ndaj fëmijëve të rrezikuar Ukrainës është një obligim që kemi të gjithë. Drejtoresha e zyres vendore të arsimit në Lezhë, Antonieta Suta, falenderoj të gjithë ata që bën të mundur realizimin e këtij panajiri. Arti dhe zejet janë element të rëndësishëm në ruajtjen e traditave dhe bezakoneve të krahinave të ndryshme. Element që do të trashëgojmë nga brezi në brez, sepse pa të shkuar dhe të tashme, nuk mund të kemi të ardhme. Sot në zonës si tanë të dashu për aqesin të para nesh punimet bukura tradicionale, të punuara me duar të tyre të artëve, të arta me shumë dashuri. Në të njëjtën linjë me Lezhën janë prezantuar panajire dhe në qytetet e tjera të Veriut, ku fëmijët kishin përgatitur me shumë dashuri punimen nga më të ndryshmet, me qëllimin për t'i shitur e për t'u ardhur në ndihmë atyre që sot kanë vërtet nevojë, fëmijëve Ukrainas të prekur nga lufta.